Ndërhyrjet e industrisë së duhanit janë pengesë për mbrojtjen e shëndetit publik nga sëmundjet dhe vdekjet që shkakton duhani. Kjo industri përdor taktika të ndryshme për interesat e veta. Egzagjeron rëndësinë ekonomike të industrisë së duhanit duke fshehur kostot shëndetësore, mjedisore dhe sociale që shkakton. Shfrytëzon palët e treta si odat ekonomike, politikanët dhe grupet të tjera paravansi përfaqësues të saj për lobim dhe ndikim. Përdor kërcënime ligjore për të friksuar institucionet dhe zyrtarët publik. Ligji për kontrollin e duhanit ndalon partneritetet dhe kufizon ndërveprimet të qeverisë dhe zyrtarëve të tjerë me industrinë e duhanit. Stop ndërhyrjes së industrisë së duhanit.